Unë do të kthehem edhe herë te aneksi 8, se siç u tha, ishte nga ministri dhe duhet të rikonfirmoj edhe herë me ministrin që te aneksi 8 Shkodra është referencë. Nuk është se 21 bashki të Shqipërisë do sjellin plerat e mbetjet urbane, do t'i sjellin në Shkodër. Këtë do doja ta ma thonte edhe një herë, sepse jemi te ky komision parlamentar dhe shqiptarët, po edhe shkodranët kanë pagu taksa që ju mi menaxhu. Atëherë, edhe për qetësinë e deputetit, aneksi 8, referenca që i është bërë landfillit të Bushatit në qarkun Shkodër është thjesht një referencë për formulën matematikore të përdorur nga ministria për shpërndarjen e fondeve buxhetore.